të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju njoftojmë se të hënën më 5 shtator 2022 është ditë festa e Shën Nën Terezës, e cila festohet solemnisht në Katedralen Shën Nën Tereza në Prishtinë. Si vjet, kjo fest koincidon me 25 vjetorin e kalimit e saj në Amshim, 6 vjetorin e shenjtërimit dhe 5 vjetorin e shugurimit të katedralës sonë. Në orën 11 kremtohet mesha solemne e festës, se cilës i prinë im Zot Zef Gashi, arqipeshkvi i Tivarit në pension, në bashkëmëshim me i Peshvinj dhe Meshtar. Në orën 13, ekspozit me fotografi ekskluzive të Nën Terezës me titull E kam në zemër popullin tem shqiptar në qendrën Bogdanipolis. Në orën 20, koncerti i Filharmonisë së Kosovës në qendrën Bogdanipolis. Të gjitha këto aktivitete janë të hapura dhe mund të marrin pjesë të gjithë qytetarët e Kosovës. Ju mirpresim. Shën Nën Tereza, lutu për ne.